Studiuesve të ekonomisë dhe gjithdashamirëve të librit këtë javë janë shtuar edhe 10 tituj të ri në fushën e ekonomisë, si dhe një titull mbi një apo një monografi mbi raportet Kosovë-Kroaci. Të gjitha, pra të 11 titujt e ri janë botuar nga autori profesor doktor Muhammed Sadiku, të cilin sot e kemi në studio. Prof, faleminderit për kohën, ndonse pak herët. Faleminderit për ftesë. Faleminderit shumë. 10 tituj të ekonomisë, 10 libra fillimisht, pse pikrisht gjitha për një herë? Po, kjo rezultat një punë pak më të zgjatë, domethënë ka në shprehje përfundimin i ciklit të trajtimit të problemeve të ekonomisë dhe kjo ka bërë që vërtet kjo të ndodhë, kjo zakonisht është quajtur konvoj i botimeve. Dhe besoj që këto 10 libra do të kenë ndikim në shkencën e ekonomisë, pasi që kjo dëshmon se në Kosovë zhvillohet mendimi modern ekonomik, pasi që Kosovë edhe pse është vend i vogël, shtet i vogël dhe ekonomia e vogël, i trajton problemet që kanë prekje ndërkombëtare, i trajton problemet ekonomike që janë rezultat i zhvillimit të ekonomisë globale, të liberalizmit tregtar, të asaj që quhet Kosova duhet të njeh muskujt e globalizimit dhe ta kuptoj tregun ndërkombëtar, sepse ne ashtu dhe kështu jemi vend i hapur në aspektin e tregtisë, prandaj duhet t'i kuptojmë të gjitha avancimet që paraqiten në tregun ndërkombëtar, por pse jo... A është Kosova në të gjitha tituj, si rast studimi? Po, këtu në realitet trajtohen disa probleme që prekun tregun ndërkombëtar, por kemi edhe, si të them, një pozicionim të Kosovës në raport me këto zhvillime. Sidomos kjo ka të bëjë me raportin e Kosovës në zhvillimin e sektorit privat, sidomos Kosova në kuptimin e ndërtimit të një qeverisë efektive, një qeverisë që bazohet qeverisë bazuar në objektiva të qarta nëpërmes instrumenteve të politikave ekonomike dhe ajo që ka rëndësi analizohet edhe për afrimi Kosovës me integrime evropiane. Kosovën sigurisht e ke prekur më shumë tek titulli ose tek libri Ekonomia e shteteve të vogla. Çfarë ekonomie rekomandohet për Kosovën si shtet i vogël? Po, unë duhet të them se sipas definicionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar në Kosovë, në botë në realitet janë 49 shtete të vogla, të cilat kanë më tepër se 1,5 milion banorë. Dhe edhe pse Kosova ka mbi 1,5 milion banor, kuptohet, ajo që është dëshmuar është se të gjitha këto shtete të vogla, të cilat kanë ishtrirë sidomos në Pacifik dhe në Karajibe, i kanë handikepet e veta, handikepet si rezultat i madhësisë së tregut, i madhësisë gjeografike, edhe në radhë të parë kjo dëshmohet sidomos në rastin e trazirëve të mëdhaja që sjell moti. Domethënë, këto vende rregullisht janë të cenuara nga ndryshimet klimatike dhe mu për këto vende janë të ngarkuara me shpenzime të mëdha buxhetore për mbulimin e këtyre pasojave. Por ajo që ka dëshmuar trajtimi, dëshmon se të gjitha këto vende janë zhvilluar duke e zhvilluar industrinë e shërbimeve, duke i zhvilluar shërbimet e sofistikuara, duke zhvilluar sistemin e arsimit për popullatën e vetë. Do të Kosova për, si ekonomi e vogël rekomandohet me pas shërbime? Gjithsesi, sepse Kosova është e katërta në botë me sipas rezervave të thëngjillit, por kësaj duhet të shtuar se Kosova është 168 sipas sipërfaqes. Po duhet të shfrytëzojmë me ecë nga pak në përtituj, ndërkohë që ekonomitë e vogla ose shtetet e vogla përballen edhe me migrim, ku e keni një libër tjetër migrimi dhe mobiliteti i tregut të punës. Po ajo do ta evitojmë ose të ikim nga rreziku i migrimit. Shiqoni, migrimi është një fat global i të gjithëve në botën moderne. Prandaj globalizimi ka sjellur flukse të mëdha të tregtisë, por ka sjell gjithashtu edhe flukse të mëdha të investimeve, edhe flukse të mëdha të migrimeve të ndryshme, por ajo që dua të them, e sidomos që ka të bëjë me shtetet e vogla, këto shtete e vogla, duke parë sfidat në të cilat ballafaqohen, kanë zhvilluar sistemin arsimi në mënyrë që në treg paraqiten si eksportues të trurit. Domethënë nga këto vende kemi largimin e profesionistëve të lartë, bile në disa shtete
kjo pjesëmarrje e largimit të këtyre ekspertëve arrin në 40%. Dhe... A bën mirë migrimi e ekonomisë së Kosovës? Po, shiqoni migrimi sjell të mira për ekonominë e Kosovës, s'pare migrimi për vende destinuese sjell gjithashtu të mira sepse sjell efekte fiskale për ato vende ndryshme. Për ekonominë e Kosovës sjell mirë se Kosova rregullisht në një periudhë gjatë kohore realizon të hyrat më dhaja nga diaspora. Vitin e kaluar kjo e sjell rreth 1 miliard euro dhe kjo dëshmon se të ardhët nga diaspora, të hyrat nga diaspora paraqesë faktor stabil. Si pamje ekonomike, a rekomandohet migrimi për shtetet e vogla apo duhet të bindim rinin, sidomos që të qëndrojnë vendin e vet? Po, shiqon, lëvizjet e migrimit nuk përsaktuar me dekretit të askujna, sepse ne jem ekspozuar tregut e jashtë të ndërkomtar dhe kjo ashtu e kështu do të ndodhë, por Kosova për nevojët e veta, për nevojën e zhvillimit të vetë ekonomik, sigurisht do të ketë nevojë të ndërtoj kapacitetet të dijes konkuruse. Dhe këtë Kosova duhet të bëjë, pasi që edhe sistemi i shërbimeve që është duke u zhvilluar, sidomos sistemi i shërbimeve informatike, ka kërkesat më dha për profesionistë lartë cilët për fatë mirë Kosova është duke i krijuar. Sa jemi të kjo levizja, mënyra levizjes, e keni titullin tjetër zhvillime dhe kufejt. Sa e përcaktojnë kufejt ngecjen ose suksesin e ekonomik të një vendi? Po, kufit janë një realiteti pa evitushëm në botë dhe varet nga nivelli integrimeve ekonomike sa këta kufi janë sa janë pengese madhe. Duhet të themë se shembull të mirë para qëtë bashkimi evropian, ku faktikisht kufit janë të rënuar, sidomos kalimi në bashkimin monetar ka bërë që në numër të madhë të shtetë të bashkimit evropian të përdoret një monedhë dhe ajo që ka ndikim të madhë esenciale është krimi i zonës së Shengenit, ku shumisa shtetëve bashkimit evropian tërsisht i kanë hekë pengesat eventuale. Ideologjia ekonomike dhe zhvillimi është një titull tjetër. Çfar lloj ideologjie duhet të veprojë Kosova? Nga e majta, nga e djatha, liberalia? Shiqoni, krijues i ideologjisë ekonomike, sidomos janë shtetet e mëdha, dhe këtu duhet të përmendi se ndikimin më të madh krijimin e këtij piedestali më të lartë të dijes ekonomike ka krijuar është krijuar Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në Britaninë të Madhe. Ju keni dëgjuar se në të kaluarën kemi pasur dy aktor të mëdhej si babasi të themi të ideologjisë ekonomike. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës kemi pas Ronald Reaganin dhe ish president dhe në Britaninë e Madhe kemi pas zonjën e hekur që quhet Margaret Thatcher, të cilët nëpërmes zhvillimit të sektorit privat, liberalizimit ekonomik, nëpërmes uljes së taksave, nëpërmes uljes së shpenzimeve qeveritare, kanë arritur vërtet që të bëjnë çuditëra ekonomike dhe botë si kanë treguar se bota mund të shkojë në drejtimin e duhur. Ne si qeverisje, tash e 20 vjet, ka jemi me ideologjinë ekonomike? Po, Kosova është e vogël që të bëhet ndonjë vendodhje, ndonjë ideologjie të pastër ekonomike. Ajo që duhet Kosova të bëjë është që brenda bashkimit evropian të vrejë lëvizjet, që qojnë ka liberalizmi tregtarët, lëvizjet që qojnë ka fuqizimi i qeverisës efektive, qeverisë bazuar në parimet e OECD-s, dhe ajo që ka rëndësi të madhe Kosova duhet të bëj hapa dhe më të sigurt në zhvillimin e sektorit privat duke përdorur në radhë të parë, këtu e kom fjalën për politika transparente dhe llogaridhënien. Tamam. Profesor, ke sjellur krejt këto titull dhe të libra, ndërkohë që mendimi ekonomik a buron nga akademia? Nga Akademia e Shkencave në këtë rast, sa janë kontribuës vetëm akademikët në mendimin ekonomik? Po, shiqo, mendimi ekonomik në rrethonat në cilat jetojmë, në rrethonat demokratike, nuk është çështje imperative e një institucioni, nuk është çështje imperative vetëm e një grupi të saktuar të individëve. Në këto rrethona, kontribuën në mendimin ekonomik mund të dhënë të gjithë njerëzit që kanë kapacitetet, që mund të ofrojnë diçka të re për qarqet profesionale, për qarqet shkencore, prandaj është vërtet si zhvillimi mendimit ekonomik nuk është kategori e rezervuar për asken, për është kategori e të cilë mund të zhvillojnë individet dhe institucionet tjera. Mirë, këto të 10 tituj nuk i ke sjell për shkak të peshës së madhe, por e ke sjell me vete
raportet mbi Kosovën dhe Kroacinë, një lloj enciklopedie, e cila u botua edhe në këtë gjatë kësaj jave, pra bashkë me këto tituj. Ju vetë keni doktoruar, keni magjistruar në Kroaci. Pse sollët këtë titull? Po, unë mendoj se zhvillimet që kanë ndodhur në periudhë të gjatë kohore, në mes të Kosovës e Kroacisë, këto zhvillime të cilat ka qenë tet miqësore, unë disi me kohë i kam kuptuar dhe kam vendosur që të gjitha këto zhvillime në mënyrë përmbledhëse ti vej në një libër dhe ky libër është tet inkluziv sepse paraqet aspekte të bashkëpunimit historik gjatë historisë, aspekte të bashkëpunimit sidomos bashkëpunimi arsimor në mes Kosovës, bashkëpunimi artistik dhe në fund bashkëpunimi sportiv dhe kur ti vëm këto në një rrafsh kështu të gjë shihet se Kosova edhe në të kaluarën kur kemi jetuar në rrethana të tetë vështira politike si Kosova ashtu dhe Kroacia kanë pasur bashkëpunim të tetë suksesshëm dhe në kuadër kësaj duhet të shtoj se në vitin 1935 Universiteti i Zagrebit kishte dhënë diplomën e parë për një shqiptar nga Mitrovica dhe duke ditur se në Kosovë në fillim nuk kemi pas universitet në gjuhën shqipe, ka qenë disa fakultete si Degte, Universiteti i Beogradit, ku mësimi është zhvilluar kryesisht në gjuhën serbishte në Kosovë, që në fillim të viteve 60 kemi një, si të them, paraqitje një valë të re të shkuarës shqiptarëve. Do të thotë historia shkollore, më thënë ashtu, të studentëve nga Kosova në Kroaci është nga 1930 dikun, se 35 po thonë diploma e parë. Po, kjo sidomos është përshpejtuar thash nga vitet e 60-ta, kur kemi një interesim jashtëzakonisht të madh të studentëve shqiptarë për të studiuar në Kosovë. Tash profesor kam takuar njerëz individ që janë shkolluar në Zagreb. Pse ka pasur këtë derë të hapur Zagrebi për kosovarët? Sa studenta kanë qenë në Zagreb, kryesisht? Po, shiqo, shqiptarët që kanë shkuar në Zagreb janë balafaquar me një mjedis shoqëror të jetë miqësor, me një dashamirësi jashtë në konflikt të madhe dhe një dëshire madhe që studentët shqiptarë të ndihmohen dhe me këtë të ndihmohet edhe Kosova dhe tërë këtë angazhim të Kroacisë në shkollimin e studentëve shqiptarë e shoh si investime afatgjata humane për përgatitjen e Kosovës për zhvillimet të cilat kanë pasur. Sepse në fund të viteve 60-të, në fillim të viteve 70-të në Universitetin e Zagrebit kishim rreth 900 student në studime bazike, në studime të magjistraturës dhe doktoraturës. Dhe ajo që duhet të them se të gjitha fakultetet e Universitetit të Zagrebit në kohë të tilla e kishin kvotën rezervuar për pranimin e studentëve shqiptarë dhe me automatizëm shumica e studentëve shqiptarë kanë pasur bursa nga qeveria e Kroacisë dhe u është siguruar edhe vendosja nëpër konviktet. Do të thotë ne si kosovarë në Zagreb, në Universitetin e Zagrebit kemi pas hapësirë të rezervuar plus bursa. Pse këtë kujdes Kroacia ndaj Kosovarëve? Po, shiqo, Universiteti i Zagrebit dhe institucionet arsimit të lartë të Kroacisë kanë qenë tetë humane, kanë qenë tetë shkencore, kanë qenë tetë pedagogike dhe Kroacia ka treguar gjithinë ndjesi jashtëzakonisht të madhe për Kosovën e cila në periudhat e caktuara ka treguar ngjese të mëdha në zhvillimin ekonomik, ngjese të mëdha në zhvillimin e arsimit. Prandaj kjo dorë zgjatur e Kroacisë duhet të pranohet sepse gjatë kësaj periudhe në Kroacia ka lëshuar Universiteti i Zagrebit rreth 3600 diploma, të gjitha konkurruese në kohë kur janë dhënë. Pra nga viti 1930, dikun 35, kur është dhënë diploma e parë, deri sot janë 3600 të diplomuar në Zagreb, nga Kosova. Pikrisht është një armatë e madhe njerëzve. Të gjithë njerëzit që kanë diplomuar në Universitetin e Zagrebit janë kthyer në Kosovë dhe faktikisht e kanë bërë gjallë universitetin. Gjuhë shqipe, Prishtinës, kanë dhënë kontribut në madhë formimin e institucioneve të shumë të shkencore, arsimore, në administratën e tërshme. Ndërkohë, profesor, keni përveç rafshet kulturorës e të arsimit, keni shkruar edhe për pranin e shqiptarën Kroaci lidhjet shekullore. Qëfar lloj lidhje kemi pas? Keni përmendë edhe çështjet e arbënore të banorë, qytetarë të Raguzës, arbëreshët e Zarës? Po, ekziston një komunitet mjaft i rëndësishëm në Zarë, komunitet i arbëreshëve, sepse historikisht një pjesë e shqiptarë janë shpërngullur në Kroaci dhe të gjithë i tërë këj komunitet është integruar në Kroaci,
kanë dhënë kontribut të madh në zhvillimin e Kroacisë, por shumica nga ata edhe janë të vetëdijshëm për prerjen e tyre kombëtare. Prandaj sot paraqiten persona shumë të rëndësishëm nga ky komunitet. Unë veç dua të them këngëtarin e madh Arbresh Gjani Marshan, i cili konsiderot një ndër 5 këngëtarët më të famshëm të Kroacisë, mos t'i përmendi Josip Gjergjin, basketbolistin e njohur, Gërdovic, një këngëtar i jashtëzakonshëm, mos të Kroacia ka qenë gatshme që të na pranoj neve si shqiptar të jetojmë atje. Po, shiqoj, është shumë interesant të tua shpjegoj në detaj të gjithë studentët të cilët janë regjistruar në Universitetin e Zagrebit, në kohë të tilla i kanë dëshmuar certifikatat e lëndëve. Shiqoni, kur kroatë kanë pasë në ato certifikata, ka figuruar marxizmi. Ekonomia, politike, marxizme, janë që ditur, kanë thonë, po ne këto lëndë nuk i njojmë, neve s'na interesojnë këto lëndë. Kjo ka qenë shumë, shumë interesante. Për shikuesit përdo me tërgu që gjatë në këtë ponem ka intervista dhe për juve ekskluzivisht nga madje edhe disa aktivist të ndjerë, ishë Pajezit Nushi, Mark Krasniqi, Femi Agani, Adem Demaci, më pas Hajrola Gorani, Jusuf Bugjove, Azem Vlasi, Skëndër Blakaj, Ramadan Qaj, Halil Haji Berisha, pra kanë dhënë intervista ekskluzive për juve, po përdo me undal pak edhe të këqështja e rëzimit të Jugoslavisë. Cili ka qenë raporti Kosovë-Kroaci, kontributi i Anas Jeltas me styre në rëzimin e Jugoslavisë? Por shi që duhet të them se edhe Kroacia dhe Kosova janë vendosur në një blok, si të them, të lindjes. As Kosova, as populli shqiptar, as kroat, as njëherë nuk i kanë takuar hemisferës të lindjes, nuk i kanë takuar shteteve të cilat janë kanë tenduar ka bashkimi sovjetik. Prandaj në Kroaci që nga përfundimi luftës së dytë botërore, pjesa më intelektuale e kroatëve dhe shqiptarëve kanë qenë të detyruar që të emigrojnë, të lëshojnë vendin e tyre, dhe duhet të them se në botën e jashtme edhe shqiptarët dhe kroatë kanë pasur organizim të zakonshëm dhe kanë dhënë kontribut të madh në shlirimin e këtyre dy shteteve. Prandaj lidhjet e tilla siç po shifet janë të jetë historike dhe gjithnjë në mesin e kroatëve dhe shqiptarëve ka mbizotruar ideja se duhet të shlirohemi. Sot, kjo, si janë raportet me Kroacinë? Po, unë mendoj se raportet me Kroacinë janë korekte, janë raportet e mira. Kroacia dhe Slovenia janë bërë pjesë e konsenzusit të bashkimit evropian dhe japin dhe besoj se duhet të japin edhe kontribut më të madh në përafrimin e Kosovës në integrimin në bashkimin e Evropian. Faleminderit shumë për kohën, sigurisht këta titoj, gjithë këta titoj lypsen studim e analiza, por betet që ata që i lexojnë të i analizojnë më shumë. Faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesë. Faleminderit shumë. Atëherë shikues të nderuar, kaq kishim në këtë intervistë të analizojmë së bashku me profesor Dr. Mohamed Sadiku, i cili ka botuar apo promovuar gjatë kësaj jave 10 titoj të ri për ekonominë si dhe një monografi kushtuar raporteve Kosovë-Kroaci. Mirëmbrëmje.